Jemi në pjesën e dytë të emisionit Miq të Dashur. Faleminderit gjithë juve që po vazhdoni me qëndrim me ne. Kaq sa ne kam testuar, kam testuar kolegun ton mendim në kohën. E që do të flasim për motin, se ka një erë mendim e që na mirët goja. Do të me thonë diçka dhe vish kreshet. E ta e ka bëm diçka. Qyshje? Mirë, fa në dhejtë, Gjellini. A je mirë? Mirë, dhe motin pe kemi këto ditë, ditën e gjeshme dhe dhejnë 18 gradë, ka rritë në temperaturë. Po, preveç diçka frima, nuk po në lënë rahat. Frima, po, natërisht me... Me dhe të këtu e mosat ngrëta pa tjetër që shëshruen edhe pak me irën, edhe pak ma juguar, pak ma të fuqishme edhe që sët përpritit me qenë pak ma të shumë të. Edhe natërisht edhe këtu i kanë qenë edhe si shkaktorë, ndoshta pak edhe për shkurtin që e patëm ma të ngrëtin, i dyti ma ngrëti, dhe të të në shërime, edhe përshia dhe të të vendin të unë, mas 2016-ës për radhitet në vendin e dytë që do të shkurtin më të ngrët pri vitit 1929 e kemi pos kësi vjetë edhe juve që të nejmë, po edhe në plët shtetet rajone do të ka qenë shkurtin edhe më ngrët, do të më ngrëtin këto shënime do të pri viteve 50-ta, që që një shkurt i ngrët edhe përshijet gëllin, këto 10 vitet e fundit do të edhe në 2014-ën ka qenë ko që ngrët mirë për 5.6 gradë që si usë në bivlera mësatorë, po të mënë povrejë taj trendi i ngrues globalis, që të të këtu 10 vitit e fundit i kem këtë rekord mujtë e shkurtit. Po ashtu, saj për këtë dimrit, e për dimrë e patëm dimrin matë ngratë. Do të të në 5 të njëtën ka ndodhë për 0.1 gradë që si usë pak ma ullë të kasën temperatura, po si vetë për plus 3.7 gradë bivlera mësatorë, po delë dimri ma ngratë. Edhe këtu përvrejmë që këtë dimnat i kemë, si dhe mësë për viteve 2000-ta, i kemë dimnat më të ngrët. Edhe herën e fundit që kemi pasë pak më të ftoft, në 2017-ën ka qenë, edhe në 2019-ën pak, po për nyshe këtë i kemi të ngrët këta dimnat që dhe vitin e kalumë për plus 3 gradë Celsius, kështu që do të të vishë për mduket jem të përshëndet me dimnat që i kemi njuftë për para. Aja pak si kesna është, po që kam i bota që kjo është trende që përshkëm për afrësisht. Për të shumë, natërisht, gjithë mund është a ka një farë cikli mas një kohë mundet më këthyjnë në dimen, po përshqie që dhe të dimnat që shkanë qenë të kalumen ma të shpesht, dimnat e ftoft të viteve të fundit, besoj që kanë me qenë nuk ka me pas më allë, plus në talë me ditë që është situata dhe të mundën me shkuhën dhe lëmat në gratu, po. Shkojmë të reshit, se edhe reshit përdel që kanë qenë shumë të mangëta dhe të bazë matjeve personale, vetëm 2.2 mm reshën e jënë mledhën Prishtinë, ashtë ka qenë edhe të stacione meteorologjik në qendër Prishtinës, që është të observatoriumi i Prishtinës, njëjtën sasi e ka posë dhe dhe të të dhe para 10 vjetëve. Vishë 2.2 mm e në mbledhë gjatë mujtë shkurt. Kështu që dhe të të këta dy shkurta për duket saj përket Prishtinës janë ma të thotit që janë në qëtu shënime. Dimni ka posë ma pak treshënë, dhe të të për 30 mm si vjetë i kemi posë ma pak treshënë, dhe të të djetuari pat treshënë rrëth mesatarëve, edhe janari pak a shumë, për dhe të të shkurti ka ndiku tepër me këtë munges, dhe ta që i kemi për 30 mm, ma pak vjetë kemi posë, dikun janë 20 mm, e si do mësë dimni rekord në këtë shënime është i vitit 2021, gati 200 mm, ma shumë të ishënë që kemi posë. Dhe të të kjo është pak një pasyrë, saj për këtë Prishtinës, e gjatë jove tashme, ma ndaj shujmë edhe nivel vendit, dhe të që shënë prej në basë aty në vlerësimeve, prej shërbimit për ndryshime klimatike, ko për ndikus që natërështë është i bënë vlerësimin në nivel global, edhe mund me po ma detajsh ma ndaj edhe ato që shpo edhe ato shënime. Okej, po këthejme tashme për ditën e sot me Gjellin, shkojmë të... A ka sot shia jo? Sot kem edhe shi edhe... Po shkëm të slojt e tjetër, edhe pluhën sahar janë. Po mund të ashka milo tish atë dhe njëherë. Edhe këto mundëm me vrejt, dhe të me sëngërim bromje dikur pak ma vunë kërët fillon treshën atë shirtë, se mas pari e era që po frinë e fëqishme, dhe shta pak mundët mi mbojt këto retë, që po në avim për prendimit pak ma vunë dhe përtojnë, edhe si edhe në treshën atë ma vunë, po më përgjësi për shijet,
Kjo është koncentrimi i pluhurit saharian, do të thotë në 3000 metra në altësi, jo në sipërfaqe, se në sipërfaqe ka koncentrime më të ulta që ndoshta nuk mund fort mi dallu me sy, po në 3000 metra në altësi ka koncentrime pak më të mëdha dhe zakonisht në ato në altësi ndodhen ato proceset e zhvillimit të treshjeve, edhe do të thotë ato treshje ama dhe që kemi pas mbrëmje dikur kanë më qenë përzime pak edhe me pluhën e Saharës, do të thotë rënën e Saharës, kështu që me siguri veturat nesër me nxjerrje kemi me vret kozha mirë rezultatin e tyne. Krejt ka. Veturat, veturat e bardha. Edhe kështu ashtu do të thotë edhe në vikend që i patëm pak do treshën e premten edhe edhe ato kanë me pak me pluhën, por do të thotë këtë po është rezultat që po është janë këtu erna e jugut që po frynë. Shkojmë tash te do të të slajdi jashtëm do të thotë për këtë javë çfarë fushat barike do të thotë situata sinoptike që po duket. Por si do të thotë që në pra ka Afrika veri perëndimore është stacionuar në farë lloj anticikloni afrikan për qujë, ku në atë pjesë do të thotë mundet me qenë me pas edhe masa më të ngrohtë ajrore. Në ndërkohë prej Atlantikut, do të thotë prej ditës e kalume edhe ditën e sotme, është një stuhi që është emërtu Monika prej Agjensionit Meteorologjik Spanjall. Do të thotë është stuhia 13, do të thotë prej Pristinës Vjeshtës, që po emërtuhet do të thotë, që zakonisht jam pak më të rrolla, që ku mujt me vrejt këto viteve të fundit, po do të thotë si vjetë kemi posë kozha shumë depërtime edhe shumë ciklone, që i kanë vlerësuar mi emërtum, një që me mujtë me pasë më sënej si statistikisht, me pasë të emnin, me ditë qëfarë domës ka bo. Do thotë kjo po sëtë ka depërtum në mesdhejën prendimor, dhe e sot ashtë i sisteme frontale, po ka të këti kësoj shtjelë ciklonike, kanë me kalu sëtë gjatë ditës bi vendin tonë, edhe më përgjësi po duke që këtu shtjela ciklonike dëpërtojnë të ashtë i prej Atlantikut në rëthin të tënë edhe kanë me mbojt një mëtë pak ma ndryshushëm këtë ditë. Do të të edhe jove e kalu me paka shumë ke kështu, po treshona pat ma pak. A këtë jove po parashijet në është ta me pos pak ma shpesh treshona. Në pjesën veri përndimore, veri lindore kemi edhe një anticiklon, po që nuk duket që mundet me ndiku shumë birajonin tënë. Dhe e sa këto ciklonet kër kalojnë mbi vend, ku pas kërë do të fushat e presionit rritur prej mesdhejut përndimur, prej Afrikës vërë përndimur, mundë ndë njëherë me ushtri edhe mbi rajonin tonë, që ndërshëta ku pas kërë mund me pruhë dhe periudha pak me djelë kërësisht në pjesën e dytë javës. Shujmë tashë ma detajisht të shujmë edhe me temperatura trendet, do të të sëtë përshën atë qëropën e jërës, do të të jërën atë kanë me qenë shumë të fuqish me gëllinë, si dëmës kjo pjesë e rovshit Kosovës, po parashijet me posë jërëna edhe 1.070 km në urë, se dhe 1.070 km në urë, në vende që do të të si dëmës në konstruksionet dëpta mundet me posë dhe domën, do të të që shëpatim paradojove kulmin e komunës Prishtinës, do të të që mundet me posë, ndështë ati këtu dika mundet me shkaktu domën, qoftë në shtylla të energjisë elektrike apo diçka. Po këto erënat fuqishme a i bën, a është dëm për ajrin apo ju? Ju, ju, do të të... Vëqe pas trojnë? Për cilësi të ajrin do të të vetëm indimon mi shpërndohet të ndëtë si të ajrur. Pos pluhën rinsa janë që e përmena që mundet më pak me pos rritje, po në si përfosin nuk ka rritje të tina, ma shumë është në alësi. Po në përnyshe në cilësi të arjet ke mundet me diku pozitivisht që i shmëndonë atë ndëtësit edhe kom e po më edhe gjatë fundjove, do të të kryesisht ka qenë që po më era. Era, era e bu një sto, frima. Era, frima e bu një. Promoja. Do të të kjo qëropa nuk është nga bim që ku më qitë këtë. Mendimi gjithmonë me demonstrime. Kështë është sëtë temperaturat përmbesin të nëllë të agelin, dhe në 14 gradë Celsius, me mëngjesin e kemi pas dikon 7 dhe në 8 gradë Celsius temperaturat minimale. Treshën atë parashkit me qenë derin 5 mm spaktin për Prishtin. Po edhe për ditën e nesme, për parashkit edhe në përgjësi përshjet dhe të ditët e atë ashme, më të ndryshushëm,
me kohë mas kohë do të thotë ka më pas edhe vranësina, intervale me diell, po edhe treshna qill. Që do të thotë shiu s'ka më na hje këto ditë. Sidomos ditën e nesërme ndoshta kemi më pas mundësi edhe me bubullima aty këtu ka më pas. Ju ndoshta bashkë në Prishtinë, po në rrethin do të thotë mundet më pas edhe bubullima. Do të thotë treshna janë kryesisht mundet më zhvilluar vetë pas ditës. Do të thotë ndoshta më nxjerrë mundet më çan me në ai interval me diell, po pas ditës mandej ka më pas edhe zhvillimet e qoftë rrepeshëve shkurta të qiut ose riga lokale, po në përgjithësi do të të është mëtë jo stabil për këtu ditë. Ditën e nesëm ndoshta mundet me pas edhe pak më shumë të ishën, mas jenë të lokalizume ndoshta vende vende mundet me shumë më të shumëta. A temperaturat për shijet që përshkojnë në rani, se këtë ditë dëpërtojnë edhe pak masa më të fresta i ruem, mas i prej, po vinë prej Atlantikut vërjur, dëpërtojnë edhe masa më të fresta, që i zbresin temperaturat rreth vlerave normale. Do të thotë nuk janë jashtëzakonisht ulta, deri në 10 gradë Celsius maksimale, a minimale deri në 2-4 gradë Celsius. Për ditën e pranë po parashihet ndoshta më së pas treshna, janë gjasa pak më të ulta. Po vranësina intervale me diell, njëjtë po mbetet edhe ditën e shtunë. E dielën pak më shumë diell, por në përgjithësi do të thotë fundjava edhe në bazë para shikimeve të fundit, do të thotë që dulën sot herët më nxjerrë, ka gjasa që vikende me fos pak intervale me diell më shumë. Treshna për momentin ndoshta nuk po parashihen, edhe temperaturat të morrin mandej në trend të rrethës. Çfarë vlen me përmend do të thotë me mosat festa ajrore edhe erna të ndryshojnë drejtimin frym kryesisht për veriut, se sot i kemi për jugut, se thash dhe 20 metra në sekundë, ose 70 km në orë, dhe nesër janë pak matë shumë të erënat, po kryesisht janë ju përëndimore, a ditëve tashme janë priveriut, po që fillojnë më qëtësu gradualisht. E mandej, gjatë javë sashme, me siguri që sërish mundën me pas mundësi për treshëna të reja të shiut. Do shajo të honën për petë martës mërkurës prapë treshëna, mirë për temperaturat për duket që janë nalta për momentin nge linë për parashit një farë trendi rritës i temperaturë dhe në 15-16 gradë, si usë që do të të prej vlerave mesatore duke shumë matë ngrëhta do të të jenë temperaturat gjatë javë asashme. Për ndërlirën të ashtë i masë përveç për flasë për temperatura matë ngrëhta, shkojmë të trendet stinuare për mujë në marsë që shë e kam para po, për shë nge linë endë për vazhdojnë me qenë me e kuqë rajoni, do të të që përmena do të të jove në ashtë me temperaturat më të nolëta, që do të të edhe marë se është parashiku me qenë me e ngrotë. Në është në nivel global, prapë mundet me dollë si ku shkurti me e ngrotë që ishte, edhe kjo mujë me siguri që nivelin global ka me qenë me e ngrotë, shkaku edhe El Niños që u bo më patësur gjatë mujëve të shkumë, këta mujë të ashtë me siguri që kanë me thyrë rekorde, saj përket temperatura në nivel global, po ta shtim varet edhe për i rajonit në rajon edhe në përpjesë ndryshme të botës mund me pas rekorde të reja. Së kur shkurtin që e patëm me siguri edhe marsi, për në i shfaqa në malit matë ngrëta në bivendit tunë, do të rrasë edhe për 2 gradë Celsius matë nalta temperatura, do të të mujore. Asaj përket për treshëna, po duket që mirë me treshëna këtë mujë, ndoshta mujë me pas pak ma shumë treshëna, po shpresoj me pas ma shumë, jo me nësë me qenë si ku shkurti ndërmat fatit në histori dhe të pej viteve 50-ta, po marë si po duket që ndoshta mujë me pas pak ma shumë treshëna, edhe në bazë parashikimeve që i ponë gjatë kësa jave më të ndryshushëm, me siguri që mundet me pas pak ma shumë treshëna, së pak të në rrëth vlera me satare. Shkojnë të mujë i prill, edhe për prill, pak a shumë për duket e njëjta situatë, dhe të janë anomalit e ngrëta për dominojnë birajonin tunë, që me siguri edhe prilli ka me qenë pak a shumë si shkurti, marsi, ciklonet kanë me arë sa ma shpesh prej prendimit, dhe të pëj Atlantikut edhe fusin masa matë ngrëta ajrore, dhe të pëj Afrikës vërej prendimore, tërheqin masa matë ngrëta ajrore edhe në birajonin të në edhe Apeninë, kështu që temperaturat me siguri edhe në prill mundën me qenë matë nalta për i vlera mesatare. Edhe të treshënat për duket kjo farmar shute për pëshuit e cikloneve që do të mujnë me pru matë ndryshushën për gjatë pjesëve të Evropës prendimore të qëndrore, për me shtrirë edhe në birajonin të në, kështu që me siguri edhe në prill mundën me pas pak periuda matë shpeshta me treshëna.
deri sa Iberia për metet ma thot, pjesa lindore e Iberisë dhe mes dhe përndimur, që aty për të lenë me dyshu që mundet me pas fara anticiklonin Afrikan që mundet me pru vol në zëtsis në atë pjesë dhe të të nëspon temperatura mbi 30 gradë si qësus, me siguri që mundet me përjetu në... Tek pjesa me të kuqe. Po, aja pjesë dhe të gjelin. E shkojmë të ashtë e pak dolim të vera, edhe pse pak largë, po ish me spekulu, do të të mujtë me shku. E të stina e verës, po duket pak një situatë pak më ndryshë, ndoshta, po anticiklone Afrikan në bosë të reshme, apo shqietë, që ndoshta mundet me shenë pak ma dominant gjatë stinës verës, do të të primujtë që shurë dhe në gushtë, se po shqietë ketë pjesa ma përndimore ka sinjale, për munges të reshënë, që do tëtë me siguri mëtë majtë që ndrushëm, majtë thotë ma pak të reshënë, edhe pak a shumë pështrijet edhe deri në pjesë trajonit të në kështë që ndoshtë edhe në bivendin të në mundet me qenë vera pak ma thotë. Në bazë izotermeve, në bazë anomalive termike, për vrejtë që do tëtë Afrika Veriprindimur dhe Iberia kanë me posë temperatura matë nolta, me siguri atje atë valë të nëzëtsis fillojnë në atë pjesë mas pari mu zhvillu, edhe më ndaj më përhapë edhe në pjesë tjera të kontinentet që do tëtë mundër me në arritë edhe në bivendin tënë. Mirë për tash ka përdalot në krasim me prillin e me marsin gëllin që do tëtë pjesa lindore e kontinentit po është me aftëft, që do tëtë ciklonet me shëgurit kanë me shku ma shumë në atë pjesë edhe me futë masa matë fresta aerore, se tash fëtëft asë po thëmë verë, se bashkë fëtëft mundët me morë vera, po ma e freskë. Edhe ndoshta me pas pak ku maskua epizode të muatit matë freskë, ndoshta jo temperatura shumë ekstrem të nalta, po ku maskua mundën këtu valtë nëzëcis me kalu, se kur vitin e kalu në që shë patëm rastin, që do të derë mesin e korriku që ke kogja freskë, po mandej i patëm do valtë nëzëtit, ku i patëm temperatura të dhe gotit dhe në 38 gradë Celsius, kështu që nuk duhet me përjashtu atë mundësi edhe gjatë kësoj vere, po që përduke që me qenë anomalit pak matë freskëta do të të nëbirajonin të tunë. Mirë po me treshna, po duke të keq gëllinjer situatën. Përshpesim, do është me pas pak ma shumë treshna, po vera kështu është tu kom me shku gjithë mund më bo me athot me projekcion e klimatike. Mandaj me jetët kejt për i mujve dimlur sa kanë me nga pru treshna. Këtu kënë kejt gëllin. Dimër, jo, vetë, thotë. Hajër. Vishë pra në vera, mësë nga bjën në i borë si kur vitin e kalumë. Po në basë këtyne trendeve që shëpom, do tëtë nuk përduket njerë për momentin. Edhe prilë ka gjasa me qenë pak majhë. Javën e kalume e pashtë në Tiranë, kështë rabë borë, që ka dikush e kështë postu. Jo, mësë ka qenë për mamati gëllin. Nuk ka mamati veç, nuk e di dikush e kështë pësu dhe e kështë krujt Tirana. Ose breshën, mundet me do dhe breshën me qenë. Në është edhe breshën, ka qenë. Se ke se me dëbardh ke bullu me toka. Jo, po se me siguri e ka bëhat, speciale pas ka bëhat pikpyqe që me dhe me këshëllën e s'ka është. Ashtë bora breshën. Ndështë të dhe breshë, se bashkë që dita fashë. Jo, a këto ditë e fundit, do të të që përmenë ashtë të hinë Monika, këto ditë e fundit, do të në fundjavë ka pru shumë treshëna në Alpe, do të të pjesë të Alpeve, ka Italia ka pasë shumë treshëna dhe deri një meter burë. Mirë, po, do të të atërë jenë visë për zona malore, do të të dhe këto treshëna që përparashijet sënë të mero në bivendin tunë, në përvisë malore ka me qenë reshe dëbure, do tëtë sharri, bjeshtë të rrugovës, Alpe, do tëtë ato me siguri që kanë me pasë të reshën atë burës, po për ullësina nuk për duke të e për fërtë përëntu se gëllinë. Okej, falim tiri me ndem për që fa detajet. Falim tiri gëllinë. Falim tiri që ishë sot pjesë, ndërka që për krejt detajet gjatë të javët dhe gjatë muajve, mendime për motin mundin me gjithë gjitha detajet. Falim tiri.